Nëse nuk ka vend për panik, kujdesi është i domosdoshëm. Sjelljet e qytetarëve në publik kanë ndryshuar në mbar botën, e cila është kërcënuar nga COVID-19. Grumbullimi në seli fetare si kishat apo xhamit mund të jetë një mundësi për të marrë virusin. Ndaj kryeministri kërkoi ndihmën e klerikëve, edhe pse u ra dakord se nuk jemi në kushtet që këto ambiente të mbyllen për besimtarët. Më të moshuarve që janë një pjesë e konsiderueshme atyre që vinë nëpër kisha apo xhamia, është mirë të dekurajohen dhe të qëndrojnë në shtëpi për të mos pas kontakte, sepse janë më vulnerabël, se puthja dorës, apo dhënia duarve, apo përqafimi që keni ju në ritualin tuaj, apo qëndrimi shumë gjitur gjatë kohës që falen njerëzit në xhami, që është shumë gjitur, sepse varet nga sasia, pra janë disa gjëra që janë mirë të transmetohen. Kryeministri u kujdes të këshilloj të parët vetë drejtuesit fetar. Po zëllë të preteni se po jemi një shumë dhe në lëpurë. Ti javim në shumë dhe nëse javim dorë njëri tjetët, shumë një falinderit, shumë një falinderit. Falinderit, shumë pashë. Ti javim dorë, po. Në gjërat e mëdha jetësore si martesa apo vdekjet, nuk duhet të trajtohen më si më parë. Kryebashkiaku i Tiranës ka këto këshilla. Do të gjejmë mënyra alternative për të shprehur keqardhjen. Po do duhet që në çdo shërbim funeral, si në shardhen tufin, të këshillojmë familjarët që ky nuk është momenti për të bërë ritualin e dhënies dorës. Ky është momenti për të shtyr në një kohë tjetër pritjet dhe përcjelljet në të 27 njësit tona, përveç çifteve që detyrimisht duhet celebrohen me dëshmitarët e tyre siç kërkon ligji. Çdo pranie tepërt familjarësh, kushërinjsh, dasmorësh të ruhet për një moment tjetër, nuk është ky momenti. Bashkia e Tiranës njofton se do të dezinfektojë nga e para qertet dhe kopshtet dhe paralajmëron të gjithë tregtarët se do të gjobiten rënd nëse ngrenë çmime duke përfituar nga paniku.